Aktori njohuri i kinematografisë shqiptare Enea Zhegu ka ndëruar jetë sot në moshën 57 vjeçare. Lajmin e ndarjes nga jeta e kanë bërë media, miq dhe kolegët e tij me anë të postimeve në rrjetet sociale. Aktori Ledio Lako me anë të një postimi në rrjetet sociale shkruan: "Lam të mirë miku im, aktor që të patën zili breza të tërë aktorësh, u rritëm me rolet e tua, u presh në paqe Enea Zhegu", shkruan Lako. Zhegu vuante prej kohësh nga një sëmundje pashërueshme. Aktori Enea Zhegu ka qenë pjesë e disa prej filmave më të bukur shqiptar, si Tomka dhe shokët e tij, Lulkuqet mbi mure, Njeriu me top, Një jetë më shumë, e të tjerë, filma që nuk do të harrohen kurrë nga shqiptarët. Enea Zhegu lindi më 9 korik 1964 dhe kishte mbaruar studimet në Institutin e Lartë Arteve për aktor. Ai e filloi veprimtarinë e tij në filmin shqiptar që në moshën 12 vjeçare, duke u angazhuar nga regjizori mirënjohur Dimitër Anagnosti për të interpretuar në filmin Lulkuqet mbi mure në vitin 1976, ku interpretoi me shumë sukses rolin e Lelos. Një vit më pas, në 1977, spikati me rolin e Zigurit në filmin Njeriu me top, dhe veçanërisht shkëlqeu me atë të Tomkës në Tomka dhe shokët e tij, roli i cili e bëri të njohur dhe shumë të dashur për shqiptarët. Në vitin 1986, interpretoi përsëri një rol kryesor në filmin Një jetë më shumë, i cili do të ishte edhe roli i tij i fundit dhe shkëputja nga kinematografia shqiptare.